Të dashur miq, përshëndetje, selam aleikum, mirë se takohemi edhe sonte në emisionin tonë të drejtë për drejtë, emisioni OAS, emisioni më i ri në radio televizionin pendimi i cili vije çdo të marrë duke filluar nga ora 20. Tema të ndryshme, mysafir të larmishëm, duke trajtuar kështu gjëra më interesante dhe si qeni njoftuar për këtë javë, do flasim për frikën dhe ankthin. Se çfarë është frika? Çfarë ankthi? Çfarë kanë këto të përbashkëta? Çka i dallon njëra nga tjetra? E të tjera. Për këtë temë do të na tregojë mysafiri ynë i nderuar. Që për këtë javë, siç edhe jeni njoftuar, është Arber Zeka, cili ti dëshiroj mirësale. I nderuar, mirëse erdhe. Mirë se u gjeta. Frika dhe ankthi, të ndalemi vetëm veç për njërën. Çfarë është frika? Frika dhe ankthi, në një farë mënyrë, ato shkojnë bashkë njëra me tjetrën. Po thëjmë shkojnë bashkë me njëra me tjetrën, kure kemi në pytje njerëzit, që shatari referohen frikës edhe ankthit. Sepse shpeshtojnë kam ankth dhe kam frikë, edhe tradicionalisht në popull dhe mund është mi kuptu si dyja të njëjta. Kështu konceptualisht? Frika dhe ankth dalojnë njëna me tjetër, përderi sa frika ka të bëj me gjithherë, është një frika është me realitetin e një farë mënyre, sepse ekziston një stimulusi jashtëm, ekziston një frikë reale. Për shembull, në qoftë se dikush ka frikë prej qenit, dhe qeni është në rrugë, ti e sheh frikën dhe sheh qenin dhe automatikisht i fillon me pas frikë prej qenit. Përderisa ankthi është diçka e mbrana neve, është një frikë e brendshme, e cila vjen si rezultat e pavedijes tonë, prej përvojës ose nuk e dim hala burimin e sajna, kështu që dallimi mes këtyre dyja është sepse frika është reale, përderisa ankthi është jo reale, është diçka e mbrëmshme, ti veç friksohesh, por nuk e din çka është në realitet ty të friksoj. Kështu që ky është dallimi mes këtyre dyja dhe çto na i referohem këtyre të dyjave. Pastaj frikës nuk i referohemi si rregullim, sepse frika është normale, përderisa edhe stimulusit e jashtëm, të cilët e nxisin frikën, janë në realitet janë real, sepse ata ekzistojnë, shihen, preken. Përderisa ata stimulusit tjerë të, që kanë të bëjnë me ankthin, nuk janë të dukshëm. Sepse si, tek ankthi përgjegjës së sistemi nervor vegetativ autonom, që i bjen që në njërë të pakontrollueshme kam një frikë në përmrana prana vetës tem, dhe nuk e di ka është burimi i sajna. Tash me thonë ma shumë për ankthin është në një farë mënyrë smundja e shekullit, ose është problemi kryesor që njerëzit e kanë, sepse mbi 40% të shoqërisë, mbi 40% të trive vuajnë pi problemeve të ankthit. Kështu që ankthit më herët në psikologjinë klinike dhe në psikiatri ju kemi referu si neuroz, mirë po tash i referuemi si çrregullimet të ankthit, pjesë të cilit masanena është edhe çrregullimet e panikut, edhe janë fobit, edhe problemet në personalitet, edhe problemet e OCD-s ose Obsessive Compulsive Disorder, që është një kategori e gjonë e çrregullimeve dhe problemeve psikiatrike, të cilat i karakterizojnë në kapitullin e ankthit. Po dallojnë këto në kozgjatje, përmendët rastin e qenit si frikë dhe ankthit që nuk e dim, dallojnë këto në... Ankthi, normal që frika, sa i përket ankthit, ankthi mas shumë të mundet me zgjatë që ato simptomat e ankthit, mas shumë të mundet me zgjatë deri në 10 minuta. 10 sekunda, 10 minuta. Dhe mas pastaj njerëzit shqetësohen që ka ndodhi me ta, që ka ke arsyja që one fillova me u friksu. Për diri sot të frika, diri sot kalon rreziku, normal që është prezente frika. Shumë nëse te je balafaqu me një krijes që ki frik nga ajo, për shumë prej gjarmit, automatikisht ku largohet frika prej gjarmit, ose që aja situata ku ti i tu balafaqu me gjarmin, ose një kërsnim tjetër jashtëm, për shumë shpesh në përrugët tona, kina njerëz në një kushtimisht, po tham, kina bandita, ose kina njerës të neve në friksojnë, që janë antisocial, edhe që ata njerës të antisocial ka njëherë e friksojnë dikam për neve. Edhe që deri momentin ku nuk largohen që të njerëzit, që frika ka me vazhdu. Kështu që dalimi mes kësë gjatës mes këtë në dyja është, sepse kjo të frika ka me zgjatë aqë sa ka me zgjatë edhe stimulusi, ose atë që ka me zgjot që aja frika reale, që aja realiteti, për dhe risa të ankthi është ndryshe, sepse atje nuk ka të baj shumë me pjesën e jashtme, ka të baj me pjesën të në të mërëshme, ka të baj me unin, ka të baj me nefsin të në, edhe na po friksohemi edhe nuk e dim arsyen pse imi të u friksu. Shpesh kjo ankthit është një rrugë e mendimeve tona, na fillojmë një procesit të menduarit, dhe prej që ati procesit menduarit që na e kemi, fillon masanena dyshimet tona caktune. Për shembull, disa njerëz friksohen mos po vdesin, sepse
thjesht ka orë në mendjen e tyne vdekja, dhe pasi që ka orë vdekja në mendjen e tyne, tash ki fillu dyshimi me shiku, mos kam ndonjë simptom, edhe po ngjallet simptomat e vdekjes, kështu që mendimet për vdekjen, edhe simptomat të shiku mu dyshus, mos rastisht ka diçka të unë të ndodhë dhe unë po vdes, kjo e krijon masanena, e krijon një farë vezvese, dhe që kështë rruga masanena, rruga e ankthit, e cila e ban që ti me humb shpresën, me humb sigurinë, edhe ti kërkon tash përqendrim, përqendrim ekstra për me te kalu që të simptomat e ankthit që janë të pavedishme dhe janë të pavundeshme mrena për mena neve. Kjo është shumë e shprehun tek njerëzit, nuk ka dallim mes me shkujve dhe femnave, pavarësisht që femnat shumë a shpesh karakterizohen me problemet e ankthit se sa të mashkujt, do më thonë është me e shpesht. Mirë po, kjo është problemi cili do të mu trajtu në realitet. Ankthi është problemi cili do të mu trajtu. Në herë, kur është ekstrem, a i kërkon edhe vëmendjen e psikiatrit, cili do të me referu terapitë të caktune. Mirë po, është problemi letë, është problemi thjesht në aspektin klinik. Po tham i thjesht, sepse kjo për profesionistët është e thjesht, sepse kur njerëzit dojnë me trajtu ankthin e tyne, problemin e tyne të ankthit, ata do të me dashtë. Sigur se çdo problem tjetër në shëndet mendor, nuk është profesionisti shëndetit mendor që e zgjedh problemin e tina, po duhet ai vetë me e zgjedh. Kështu që ndryshe kjo, do të thonë ndryshe prej frikës, ankthi është diçka që ti dush me trajtu, përderisa frika është diçka që te kaluhet vetvetiu ose vetvetiu. Edhe pse tash na po referohemi në aspektin terminologjik, sepse në një farë mënyrë në popullot njerëzit të një, edhe frikën edhe ankthin i kanë të përbashkëta, sepse ato janë simptomet përbashkëta ose janë elementet përbashkëta dhe nuk ndohen qaq kollaj. Po frika si frik, mund më një referu veç si një emocion i caktun, në moment caktun, ku ekziston një stimulus ose një ngacmues i cili e ngjall çfarë far frikën. Po, thatë më parë që ankthi vjen si pasojë e mendimit. Ndodh që të themi nuk po e bëj këtë veprim sepse po frikohem se mos shkaktohet kjo, që në fakt bazën e ka vetëm në të menduar, por jo edhe ndonjë stimulus konkret. Ku kategorizohet kjo më saktë? Në herë njerëzit thonë sa kesh se mendimet tona, sjellin shumë të këqija. Po sa mirë që i kemi menimet, sepse ato na bojnë neve me kon inteligent, na bojnë me kon vigilent, edhe na bojnë me ecë për para, në domthonë na animojnë. Edhe që kështë qaj kushti që na sa mirë që i kemi menimet, sepse menimet kanë bojnë me aspektet kognitive tonat, aspektet racionale, për më konë njëri i meqëm, dhëtë me posë menimet e tina, dhe ato e bojnë njërin të meqëm. Mirë po si rezultat i menimeve, na vinë shumë probleme mrena për mrena neve. Sepse kur fillojnë na me analizu, tash kur ti fillon me analizu një simptom caktun të këti, ti mund është më ufut në një obor caktun i cili s'ka dalje. Dhe qaj e obor i caktun cili s'ka dalje, mund të me ko frika jote bashkë prish aty një gjonat që friksuash. Nëse ti po friksuash prej vdekjes, atër krijohet frika nga vdekja. Nëse ti po friksuash për diçka tjetër, atër krijohet diçka tjetër. Mirë po, ajo është rezultat i një stresit caktun para prak që ka orë, edhe qaj aje ka bon që aje me kriju qatë angfin e caktun, ose me kriju qatë obsesionet e caktun, cilat kategorikisht e quim, ose dhe më karakterizojmë si kur angfet e generalizune. Mirë po, kjo që ti po thu, po edhe saj përket angfit që është rezultat i menimeve tona, ki drejt plotësisht se tash menimet, që na i kena, nuk i kem, për shembull, orbre, nuk i ka veç menimet e veta. Dhe na do të më mësu, mos më bë pjesë veç i menimeve dhe aspekteve racionale. Për shembull, nëse po ndodh një emocion i caktuar mrena për mrena trupit ton, atë nuk do të automatikisht na më u friksu se diçka po ndodh mrena neve. Ose ka fillu rrohja zemra, se do në njëherë me dishu që ka më mëshu zemra. Sëpse tash apshe në mënyrë të pavetëdijshme ose në mënyrë të pavullnetshme, unë po bëhna pjesë ose pengi menimeve të mia i frikës tam, sepse kur dham zemra, ose kur ka dhimbje rreth zemrës, ose kur ka tachykardi, rrahje të shpejta të pulsit të zemrës, atëherë unë menjëherë automatikisht nga përvoja që kam dëgjuar nëpër televizionet, nga njerëzit e tjerë të cilë kanë fol, unë mendoj që tash menjëherë ka të bëjë diçka me zemrën tamë. Dhe që çështën jam asnjë, unë filloj analizat e mia, edhe krijohet çaj ankthi jam në raport me shëndetin ose në raport me jetën ose vdekjen, me ekzistencën. Edhe pse tash sa i përket ekzistencës në përgjithësi, problemet e shëndetit mendor janë të lidhura me ekzistencën. Po njerëzit që kanë ankth, do të në një farë mënyrë duhet me kohë të gëzum, sepse ankthi
edhe frika do të me ditë që nuk kanë në rolin veç negativ. Stash na pëthojna po, që të ongëthe edhe frika janë qështo qështo, ongëthe është rezultat i minimit tona, frika është rezultat i një stimuli si t'jashtëm, edhe pse ongëthe tash nuk është veç rezultat i minimit tonave, edhe analiza tona, edhe i një përvojët saktune t'hidhën që unë t'hidhën najherë t'hidhën, do më thonë që kom humbë diçka ose po du diçka, sepse ka orë dhe unë këthime më qumë për para, këtu nuk janë vishë të këshia, do më nuk unë më i posit të këshia, sepse janë shumë të mira. Në realitet janë kriju ose kriuën të orëbre, ka angth ose ka frikë në momentet saktune, sepse duhet me pos angth dhe frikë në momentet saktune, roli ty në është me mbrojtë mu. Shumë, unë friksona, kur friksona e ma vigilante dhe fillon mbrojtja. Sepse frika nga mës siguria e ban që une me i unë gjallë ma shumë ndjenja të unë për me mbrojt vetën ta, mos me mbrojt diçka. Kështu që gjithë e roli i frikës edhe unë këtët, i që aty në simptomat të latë në gjallën mrena, për mrena trupit tënë, e ka një rëllë edhe qaj roli është me mbrojt mu, me mdihmu mu, dhe ju me mbojt kesh diçka. Kur i shpjegojmë qëtë mënyrë njerëzve që vujmë, fatkesisht vujmë për angthit, edhe normal, nuk jemi sigur ata që disa njerëz që janë sigur mendimi pozitiv dhe me thonë njerëzve me novesh mirë, sepse normal, gjithherë do të me egzistu edhe menimet e mirat dhe të këshijat, sepse mos të ishin të mirat, s'kishin me egzistu të këshijat, edhe anasjetas, mos kishin menimet e këshijat, s'kishin edhe menimet e mira. Mos me në munges të siguris, që këta rast kemi angthin, ta është munges që sojna, na e kemi edhe, është prodhu, dhe më thonë dhe frika jona për me prodhu qatë sigurin cëllën na për e kërkojna. Kështu që njerëzit që ditën qysh kjo, pëmban da mu, edhe ma me qef kisha me pas, të kisha vujt prej nga i kancerit, e kisha dit, është kancer, është të mërë, edhe unë kam e trajtu, sëso që të ndjenja cëllat për vinë që janë mjërë të pa kontrolushme. Mi po që të ndjenja që për vinë mjërë të pa kontrolushme, rëllit ty në është me mbrojt, rëllit ty në është me të nëzitë dhe të me jetë për para. Dhe du të mi pranu si tila. Po varësisht që si fillim, na nuk i pranojna si tila. Po, a ka frikë racionale, themi kështu, frikë të duhur dhe jo të duhur? Nëse frikohemi ndaj... Apo më nënë frikë të meqme, ose jo të meqme? Po, po. E po, vore qështë te pranën? Ka me kanë e meqme nëse ti kemi e pranu si të meqme? Ose ka me kanë, sepse tash angthi është pjesë e jetës të. Po. Edhe ti, aj është gjaja majë rëndësishme e jonja, cilë e nive në mbronë. Kur une e marë ato shumë seriosisht, edhe shëfë sepse do të pa tjetër me pos një diçka e cila po mështynë mu me pos angth, tash momenti kërë unë filloj me i kërku që shto që ato gjonat, atër pi bjen që unë qëtash nuk po e bën, qëtash pi bjen që unë e pelipi që atë aspektin racional. E emocionet nuk janë racionale, emocionet janë jo racionale, janë pa vedishme dhe janë pa vullneshme. Do të gërshetuar ato me racionale. Për shembull, ta konkretizojmë pak. Në rastin e ndonjë egërsirave, mund të frigohemi për të mbrojtur, por jo deri në atë mas, ndoshta sa për të bërë veprime çnjerëzore, ose në luftë është e natyrshme të friksohesh, por nuk duhet të friksohesh. Këtë rast duhet racionalizuar. Në realitet ajo është frika, nuk është ankthi. Në kur po flasim për ankthin, po flasim, je ty e shiku televizionin si mas mili, dhe të rogë një farë sikleti mrena për mrena, që sikleti mrena për mrena është ankthi ëtë. E po ndërkash për frikan? Kurse për frikan, ajo është normal roli sajna në luft, ose nga gërsirat, po është me të mbroj ty, dhe që sa mirë që për e ki, dhe ti të menjerë po bosh vigilant, për më mbrojt. Mi po nëse ti thune me shuj që ata, atër ti kishe me dalpi një roli tjetër, dhe ti kishe me konë qenje humane, kishe me konë robot ose diçka tjetër. Edhe të angthe njëti sen është, në që nëse ti kërkon ose pas angthesh, atër ti nuk je qenje humane. Ti je robot, ose je diçka tjetër, por nuk je qenje humane, sepse qenjet humane do të pa tjetër me pas, do të me pas angthe dhe do të me pas frikë. Sepse ato neve në ndihmojnë për më mbrojt, dhe në ndihmojnë me ka vigilent, në ndihmojnë me jetë për para. Po se tash, adin... Pas kemi frikë të menqme. Po, tash, kushtim, aja që ti po thu, do më thonë, po thuina kushtimisht, okay. Frika e meqme. Sepse frika është e meqme. Sepse në një farë mënyrë e popullit thotë, veç budalla nuk tutet, edhe në realitet, që ata po flasim për frikën. Pra në formë të caktuar dhe në sasi të caktuar që në ka e menqme, kështu ta thë? Nëse ka një stimulus të jashtëm, mirë po nëse stimulus të jashtëm, vazhdimisht, sepse ti nuk rinë krejtë kohën në luftë. Ose ti nuk rinë këtë kohën pranë... Po, dhe po flasim vetë për atë periudën kohërë. Mi po, aja ka një kohët saktune, ku ti ke qëndru. Mi po, na këtash, kjo nuk është shumë problematike, kjo nuk afekton shumë shëndetin tënë, se aji mundet me pronë një proces traumatizimit, që është proces tjetër tani. Mi po, na po flasim për angthin, që është
për ato çat pjesën e pavetdeshme dhe të pavullnetshme që është mbrana për mbrana meje. Dhe ato çka unë shoh me sy, sepse është ta shapshen racionalisht, kur unë shoh rrezikun me sy, unë jam shumë më i gatshëm u mbrojt pi sajna edhe e pranoj më lehtë. Mi po fatkesisht e ankthe është e mbrënshme, edhe nuk shoh kur gjë, nuk di çka po ndodhet për mua. Edhe friksohna që diçka e keqe ka më ndodh. Plot njerëz kemi që friksohen që mos po vdes, plot njerëz kemi që friksohen mos po çmenden. Plot njerëz kanë nuk guxojnë me shiku ose nuk mundën me dal prej shtëpisë tyne, sepse mundet me pas në rrezik kur del jashtë, mundet me ndodh si rezultati i smundjes. Po kjo është këtë natyrë tjetër. Mi po më friksu se po dal jashtë, edhe kur dal jashtë ka çe, ato e kanë rrethu shtëpinë tam, kjo dallon prej asojna tjetrës që ti po thu nuk po dal jashtë, s'po dim se po dal me dal jashtë. Do çto po dallohet frika po. Me ankthin. E na nuk japim shumë rëndësi frikës, na japim shumë në trajtim është fjala. Sepse nuk është kur gjallë tek e fundit. Është shumë normale me pas një ngacmues të jashtëm ose një rrezik edhe ai me të friksu ty. Mi po thojmë që duhet patjetër që ky ankthi me u trajtu si problem, sepse është problem serioz të shumicës e njerëzve. Po, më parë tha që ky emocion nuk dallon tek gjinia maskullore dhe femrore, por realisht në aspektin e mbrojtjes tek frika dallon manifestimi i saj tek meshkujt e femra. Pra, që ta kemi mërçap perceptimin e frikës dhe manifestimin e saj. Po në përgjithësi janë tash ajo dall na në psikologji na besojna se secili individ është në veti. Edhe nuk është që dallojna shumë meshkujt edhe femrat. Sepse ato normal e kanë një dallim, sepse një dallim edhe ne ti e kemi ndërmjet veti, pavarësisht që jemi meshkuj. Mi po nuk duhet me ju referu si femrat më shumë ose meshkujt më shumë, sepse kjo ndodhet të dy palët. Mi po normal që të secili individ e ka formën e vet të veçantë. Edhe kur na po flasim për një formë të generalizuane, sepse ankthet e mia i ndallojnë prej ankthave tua, dhe të dytë na kena ankthe. Sepse në një farë mënyre, na personalitetet tona do të më pranu ose do të më pas ankth, ose do të më pas probleme me personalitetin, ose do të më pas me depresionin, ose do të më pas një problem. Edhe nuk mundem pa pas një problem ose më pas diçka. Sepse ankthin, blis mundem me ekzistu pa e pas ankthin. Sepse ankthi na mbron dhe na ndihmon. Dhe çaja që neve na mbron dhe na ndihmon, na ban që na me e dasht ose me e pas pjesë tonën ankthin. Po, ndërka që tek frika, shojmë tek manifestimi për shembull, përball një agresire, dikush reagon më pak i mbrojtur, dikush më shumë. Për shembull, meshkujt janë ndoshta më të ndrojtur, është një ndrydhje ndjenjash dhe përballje me Po, tash nuk e dim sepse tash ne disa prej neve, ju jeni më ri në moshë se sa unë dhe na që kemi përjetu luftën. Shpesh kemi pa femrat të cilat shumë alet e kanë përjetu luftën se sa që kanë përjetu meshkujt. Pavarësisht që në luftë kanë shku meshkujt dhe nuk kanë shku femrat. Mi po ka pas femrat cilat kanë shku edhe në luftë. Edhe ato kanë luftu. Që i bjen që ato kanë menagju. Tash se cili prej neve ka frikë edhe në luftë, mirë po qështë e menagjan qatë pjesë. Dhe tash menaxhimi qasoj në nëherë, njerëzit, kur po flasmi për ndallimet gjinore, me shkujt mundën me ka ma vigilent, edhe ma të gatë shumë i balafaqu një frikë caktu në cila po vjenë, rëzikon. Nga stimulus sepse, të jashtë. Kur prismre, nga mbrendia, për një mashkull është roli ti kryesor është mbrojtja. Mi mbrojt familjen e tina, mi mbrojt njerëzit që i ka për rreth, edhe kjo e banë që ai me marë qatëraj. Në njërë të pavetdeshme. Sepse çatë rolin e tina për mbrojtje e ka dhe për aspektet ekonomike. Për shembull, nuk tregojnë meshkujt mrena për mrena shtëpisë, mirëpo kur është do probleme ekonomike, për shembull ngritja çmimeve e naftit, e miellit, e ushqimet elementare, normalisht disa meshkuj kanë frikë çka do të ndodh me familjen e tyre, sepse ka çatë rol. Në deshti ose s'deshti është një rol i cili ka përcaktuar. Edhe pse normal edhe disa femra kanë çit rol. Mirë po flasim në general, meshkujt e kanë çat mundësinë e tyre në aspektin organik, ndoshta edhe atë karakterin e tyre, sepse karakteri është diçka që nuk ndron dhe dallon pi sjelljes, dhe ndoshta në karakterin e tyre janë më të fortë, janë më të fuqishëm për me ballafaçu rrezikun i cili vjen. Sesa që janë ose që në konstruktin e tyre të karakterit që mundën me konë femrat për me konë matë të gatshme, për më mbrojt nga qaj stimulusi jashtu me cili mundët më ardhë. Po, tek frika, po, i kemi të qarë gjatë stimulimit nga ona jashtme, simptomat i vrejnë pra skuqje, shregullim fizikët, por qëfar të ankthi, kur ka ndo një simptom që mund të vrejnë? Normal tek ankthi janë menimet kryesorja, qka pëndodhë me mu, ose qka është
çka është që ndjen, çfarë ndjesie po më jep. Masanej fillojnë dyshimet, mos është kështu, mos është diçka, mos kam diçka. Po ato vinë të pavedishme si ta vrejmë. Në mjërë të pavullnetshme, po. Dhe ti nuk e shef. Normal, temperaturat e trupit nga nxehtë në ftoft, durët mund dhe mund djersit. Masanej na fillon goja me u tho, mundet me pas edhe në levizje të bebzave të synit, mundet me pas në levizje tjetër në trup neurotike, mundet me pas masanina shumë a shpesh me kërku me urinu, tretja është me njëherë fillon, do më thonë fillon edhe bark, fillon edhe diareja, fillon edhe naozeja, do më thonë fillon edhe me vjellë personi. Do, pemat ndryshme, mirë po, kryesorja është me ditë që atë të lidhja me menimet që e ka, edhe të temperatura e trupit që shaja po ndryshon. Mirë po, ta është normal, sepse na shpesh kena thomje të gojës, shpesh kena nërëherë edhe nxehtë edhe të ftohtë për shkak të situatave caktuara, dhe dikush mundet me thonë, jo nalë se qëto simptoma e kamunet, shka po ndodhë me mundet, shpesh të vërtetaj, shumë. Osh dikush tjetër i cili i vërtetan këto gjama, sepse kjo dënë dy javë, minimumi dy javë, me zgjatë si simptoma, për shembull që kjo puna e lukthit, dhimbjes në lukthit, ose puna e temperaturës të trupit, ose gjona tjera, ose që e frika më rrana për me mos për ndodhë diçka, dhe ti rrinë red diffraction, sepse i kemi tri situata, që në bazë karakterit i kime reagu, ose kime konë gjithër në gatshëm për me bo diçka, ose kimi kon i gatshëm për me luftu, ose kimi kon i gatshëm për me ik, ose kimi kon i gatshëm për domethënë kimi ushtangu. Kështu që këto janë çdo tri situata të ndryshme. Nëherë njerëzit mundën me menuar edhe që pi merrën mat, edhe pi nxinat fryma, edhe këto edhe të rrohra të shpejta të zemrës. Domethënë marramendja të rrohra të shpejta të zemrës, edhe mos po nxinat fryma janë simptomat më të shpeshta të ankthit, dhe nëse këto kanë kalu dy javshin, atëherë duhet patjetër më u trajtu si problematika, si problemet të ankthit të generalizuar. Mirë po, jo gjithherë, sepse najherë vetvetiu nga stresi i ditës që na e kena pas, mundet me na nxon fryma. Ose jena lodh, edhe mund me pos marramendje. Mirë po, këtu du të me shku bashkë, domethënë, edhe tachykardia, rrohat e zemrës, edhe frika, mos po më ndodh diçka më rrallë për mëna, që mirë kishme qenë me i gjyku këto simptoma një profesionist dhe ju dikush vetë. Sëpse të sëtë është shumë e letë, edhe kjo është e veshë mas tek ankthin ndodh, është shumë e letë ti me diagnostifiku vetën. Vetëm futësh në Google, edhe shkruan çrregullimet e ankthit dhe dal kategorizimi i këtij simptomave që ti ke. Mirë po, kjo kishme qenë gabim edhe kishme qenë fatal për një person i cili me të vërtetë ka ankth, sepse ai kur ka ankth ka dyshime shumë, sidomos në shëndet. Dhe kur ai i shef lexon kategorizimin ose lexon këto ato simptomat që kanë bënë me ankthin ose me një smundje tjetër, mënyrë automatike ai mundet me fitu bindjen që primeu ç'ky problemi jam. Dhe na shpesh jetojnë asmundja studentet, te krijojnë bindjen që çdo patologji kur ti e lexosh, shpesh te gjon veten në secilin prej patologjisë. Nëse lexon për ankthin, te gjon veten te ankthi. Nëse lexon për depresionin, e gjon te depresioni. Nëse lexon për çrregullimin e personalitetit, e gjon edhe ato. Kështu që sidomos tek ankthit e njerëz që vujnë për ankthit, është e preferuar. Nuk ishme me leju kurqysh që ata me lexu për simptomat e tyre, ata me lexu për problemin e tyre nëse me lgjet dikon ose me gjet zgjidhje. Sot një edukim edhe për çësje çfarë lexojmë. Ideja është un kam diçka se di çka kam. Hajde të zbuloj. Shpesh ideja është edhe ti kur shkosh te profesionisti dhe thot keni ankth, ai s'kam i besu. Ose shkon te mjeku i familjar dhe i thot kur gjon okay, nuk është problem, bre, ky problem ka lënë. Hajt mos ia bën vetë stres. Domethënë është një far frikë që aty të ka marr, edhe në rregull është. Mirpo ai thash nuk kam i besu mjekut, s'kam i besu profesionistit shëndetësor, s'kam i besu as profesionistëve në shëndet mendor, edhe kam e kriju që si bindjesh edhe prej ankthit, domthonë normal kalojna në vezvese, edhe këshyrum tash ku me gjetë një arsye sepse kërkush nuk po dinë më gjetë çare mu në problemet të cilat unë i kam. Kështu që vetë ata është shumë mirë me eliminu gjithherë Google-n, me eliminu gjetjen e çdo simptomi aftë mirë ose gjetjen me diagnostifiku veten nëpër libra, sepse kërkimi në libër në mënyrë të pavullnetshme po të bëjmë diçka tjetër se ka të bëjë me ankthin ton. Po, edhe adresimi është që të shkohet tek profesionisti, në këtë rast tek psikologu. Dhe të konsultohet apo psikiatri? Shumë a mirë, normal, unë jam psikolog, edhe unë e preferoj psikologën, edhe nuk i preferoj tjertë. Mirë po të ankthi, unë e tham një fjallë,
shpesh edhe me kolegët e mi që diskutojna, se te ankthi është shumë a mirë, ankthi mu trajtu me psikologon, sepse nëse trajtuat me profesionist tjerë, mjekësor, ata përshkruj një ilaqe, kjo është menimi jem, nuk mundet me konë edhe pasakt kjo, sepse te ankthi ata shkruj një ilaqe, dhe ku shkruj një ilaqe, aja i mshef disa simptoma, edhe që e pa mundësën vetë individin me zgjidhë ato probleme, sepse te ankthin a du të me imsu, a i mu balafaqu me qatë friken e tina. Dhe kur a i balafaquat me friken e tina, aja ka me ndihmu me zgjedhë problemin e vetë. Kështu që nëse ja po mi laqet caktune, unë e me në i thash, sepse unë thash edhe mui me e pos shumë gabim, ato e veqim shefin disa simptome. Kështu që kur kemi të boj me ankthin, edhe veqim atë kur kemi persona të ri, sepse dalën, që shpëthojmë, dalën mes femnave dhe meshkujve, dalën edhe mes të riut edhe të moshuarit, dhe kur kemi ankthet të rinjet, shumë alet, sepse shumë i carinjive, mi 20% e të rinjive kanë ankth, shumë alet a i ka më mësu me zgjedhë vetë qatë problem. Sepse ju pa tjetër në ashtë ta ka më shku të psikolog, a i vetë ka me lonë. Sepse dhe kur vinë të psikologu, shpeshtojnë, unë ishit probleme kom pas para 4 vite, pa i te i kaluva disi. Dhe ta shë erdha dhe mori shfaq prapë. Sepse, apëshe vetë angthin e ka kalu. Mi po dhe të psikologu kur të vjen, është ma mirë me ardhë me konsultu psikologun dhe me diskutu me psikologun, sësa me u mësu me ilaqe. Mi po, normal edhe psikolog nuk du të më bon qash neglijent, edhe nëse kon individi nevoj për ilaqet, që me i ullë pak simptomat, sepse nëherë angthi është qash i lartë, edhe menimet janë qash të fela, sa që mundën me i dëmtu shumë individin, edhe mundët me u fut shumë fel, atëherë shumë a mirë kësh me qenë, me konsultu edhe kësë psikiatrin dhe i referu nga psikologu. Dhe jo psikologu me marrë veç për veti klientin, mirë po me ditë edhe psikologu kur duhet me qu dikant edhe deri tek psikiatri. Po, a kemi simptoma në fushën kognitive apo psikike që mund t'i vrejmë para prakisht, nëse veç vinë nga mendimet negativa ato sigurisht ndalojnë diçka, ndryshojnë diçka? Mendimet negative janë, pa tjetër janë pjesë normal, në komplet edhe të depresioni keve mendime negative, mi po veç ma zë të angthi generalizum kena mendime negative, që të mendime negative janë të lidhura me shëndetin e individit, ose me jetën e tina, me jetën apo vdes, apo po jetoj. Edhe qaja e ban ato me menu, ma së njëna, dhe ma fell për shëndetin e tina, për ekzistencën e tina, ose për ma shumë qka me bon për vetën e tina. Po, ankthi është rezultat i mos punës dhe vetë individit. Nëse dënë mos me pas ankth, atëherë dush mu kujdes pak ma tepër me vetën tone. Mos kujdesja e jote ndaj vetës, ka me ardhë, pa tjetër ka me esil ankthin, dhe ti ki mu balafaqu me qitë problematikë. Kështu që dush pa tjetër, me reflektu pak mbe vetën tome, edhe mi u këthy vetës, në njërë që me trajtu mirë dhe qështë dohet që të problemin e angthit. Sëpse njërë të veçantë, problemin që ndetë mendur, vinë ku njerëzit nuk kujdesen për vetën e vetë. Dhe na i në amësumës mu kujdes ma shumë për njerëzit e tjerë, disa për neve, mu kujdes ma shumë për njerëzit e tjerë, dhe vjen e një moment traktun ku njerëzit e tjerë dëshprojnë qaq fedë, dhe kjo në gjallë dëndjenja mrena për mrena vetës tënë, mrena unit tënë, mrena nefsit tënë, e të cilat e bojnë me prodhu masanina edhe angthin të këna, edhe që tash nuk të nëzinët ven i ven, dhe rësot të që të sejsh vetën tone. Edhe pse e tha ma heret, na 10 minuta ka me zgjatë, mirë po që kjo ideja jo në pse ndodhe, që ka ndodhe me neve, ka më në diqka, kjo e banë që ti me menu ma gjatë për këtë problematik, edhe kur ti me në ma gjatë për këtë problematik, atëherë shqetësimi jo të është maj madhe dhe tash rritja shqetësimit banë të këte mu rritë edhe problemi ose mu fellu problemi jo të që ti e ki. Kemi angth të këfamijet? Këtë problemet që ndetë mendor janë probleme dhe të rriturit, janë probleme dhe të këfamijet. Po, nëse... Që edhe frika, edhe angthi janë pjesë edhe e fëmijëve. Mi po dalën se të fëmijët është ndryshe për të rriturve. Nuk ka burim që nuk mund të kujdeset për vete. Të rriturit janë ata që dhe kanë shkaktu angthin të fëmijët. Sepse për shumë kemi prender edhe i shef fëmijët e vetë, të shiku gjithë shka në YouTube. Kur thamë gjithë shka, kemi post dhe Spider-Mana, e kemi dhe balena bluja, dhe gjona tjera, edhe gjona të frekshme cilat mundën me i po ata, dhe e mjel frika të për ato, dhe ta mësojnë. Sëpse pikuj mësojnë ata, ta mësojnë prej neve. Kështë që na i bojmë fëmi të në më u friksu,
dhe me pas angth, si rezultat i një qasje ju adekuate të tonën që ne e kina. Për shumë dhe një fakt të thjesht, që është në realitet, neve na kanë mësu, tash nuk pëthojmë kushtimisht që vdekja është e mirë, dhe ose është e keqe. Mi po, kur ka vdek dikosh, qysh na jemi, qysh dvogël, neve këtë kanë kajtë, këtë janë mërzi, dikush ka bërtit, dikujt i ka rotë leg, është kriju një farë atmosfere të merri mrena për mrena familjes. Edhe kjo i bjen që ti ke mësu që vdekja është diçka e keqe. Dhe ti që të ke mësu frikën dash për vdekjen. Për deri sa, kur dikush ka organizu dorsmen, me njëherë ka fillu një avë, një mujë për para, është shumë muzika, vole, kërcim, njerëzit kanë ardhë, kanë lujt, jemi gëzu, jemi knoq, edhe kur kanë dhe, kena dorsëm, kena mu knoq, do qështu na kemi mësu koncepti jënë për vdekjen edhe koncepti jënë për dorsmen. I po në realitet, shpesh këto janë të kundërta njëma me tjetën, se për dikan mundet me konë dorsëmja vdekje, edhe për dikan vdekja mundet me konë dorsëm. Kështu që adi, konceptet në fëmijë që ne kemi marrë kanë bërë që më vëna me pas angth. Mi po edhe të këfmit, kur fëmit është zhduk antar i familjes, ka vdek, ndodhin disa gjonat që dishme mena për mena shpis, nuk jena të gachum i tregu fëmis qka kanë ndodh, që dhajmo bëllafaqume që të problem, e largojmë prej shpis, që ajmës me po gjë gjyshin se ka ato, të më që qështë në qësi mënyre, na në gjallë me angth dhe i friksoj na fëmit tonë. Edhe gjithashtu është edhe prej territ, na i thojmë, mos në terë, të hanë terë, mos kuku në terë ka diçka, është lugati, është aja, është kjo. Në janë gjana të ati fatkesisht i njën mërë për mërë familjes të unë. Edhe kur ti njën qëto gjana, do më është kesh, sepse këtë që tu e bojnë që një fëmijë me pos angth ose me kriju frikë. Ta është ti po dënë me mshej lajgojen, mos me bo zhurëm, edhe pithu mos të tajep një këcin, mi pa e kryon, kryon përshtypje tina, kryon konceptet të mrapshta, të cilat e bojnë që ajë me pos frikë prej mjekut, edhe me pos angth nashta, angthet notës, sepse është friksu. Ose i kemi disa njerës të rritën, fatkesisht, cilë të shumë keq, e kur balafaqohen me fëmijën, edhe më dhe kanë zakon mi avo fëmijë kështu bëh, ose me i mi dalë më shefet prapa shpis dhe vjen dhe dhe për bërtet, dhe më dhe një farë që ditëshëm. Ki këtu janë gjonat, cilat janë gjonat më rapshta, cilat nuk i bojnë fëmija, po i bojnë të rriturit, edhe pse mundu me pas në i fëmi cili ka nevoj për vëmendit caktune, edhe ai bullizon me fëmijët e tjerë, edhe në mënyra caktune ai edhe shkakton frikë tash tek fëmijët e tjerë dhe mbjell frikë, edhe disa fëmijë tash kanë frikën mos me shku te shkolla, sepse është ai fëmija tjetër i cili ka me i bullizu, ose ai fëmija tjetër i cili ka me s'ka me i lanë rahat, dhe kështu që ata mbyllen për jetën sociale dhe dojnë me nejtë dhe të shpia, nuk dëshiron me shku në shkollë, sepse qaj balafaqimi me qatë friken e tina është investim i ron emocional dhe së mundet mu balafaqu me të. Po ndërkaq për individin, a ka mekanizma mbrojtës e shkaqe që mund t'i marim për para se t'vjen të kjo gjendje? E ki fjallin para se marrë dhe atë angthi. Po. E, tash... sepse frika ishte e papritma, se e pa përgatitur. Që shpe kuptoj, one, sepse është një pytje që shpesh thuhet, po na ka dalë. A mund është me zhduk angthin, as mund është me zhduk heq? Sepse aji, kur përthoj mekanizmat mbrojtës, janë të pavullnetshëm. Po. Dhe përdrisojan të pavullnetshëm, atas na i vesin letrat, dalin vetë janë. Do t'i ushqyën dhe para? Edhe angthi del. Mirë, apos... Po, normal që e ka një përvojt saktune, ma herët që ka ndodhë. Mirë, po, tash, nëse ti thu, po du me i zhduk angthin, kishme qenë kesh, sepse aje në realitet ka në rëllë mbrojtës, dhe ti nuk mund është me i zhduk. Për që ata në terapi i fillimisht, hajde të kuptojna që ka pëndodhë me neve. Kur ne kuptojna që pëndodhë angthi, të kosht si rezultati menimev, i dyshimev të mija, dhe unë po bohna vezves në gjuhën e popullit, po bohna obsesiv në një problem të aktun, në një diçka që unë friksojna, se përshem me okena dhe plët gratë cilat kanë frikë, thujnë kuku për mu, unë ka mundësi me ka thiken edhe me ngullë fëmijës të jam. Në është shumë e ronë, në që është frika krysurë që aje e ka. Mirë po, hajde tash ne mësojna që ka pëndodhë në realitet, si rezultat i angthit, kur ne mësojmë çka po ndodh, thashë kemi një koncept këtë ndryshe për angthin, e kuptojna që angthi ka rol mbrojtës tek neve, dhe që çështu kemi mësuar me kontrollu na angthin. Kur mësojna me kontrollu angthin, atëherë ai ndodh. Sepse shpesh kena angth në disa situata, për shembull kur shkojmë në provim, dhe na friksohem shumë prej provimit, se është provimi i fundit, nëse nuk kam e kalu provimin, unë e humbi vitin. Edhe ato kemi angth, mirë po nuk është çash shqetësuese. Edhe qaj angthi që ato që ndodhë të këprovimi, edhe e ka një rëllë mbrojtës
Organizmi tem edhe mu. Mirë, po unë nuk jam qatë i shqetësum për qatë angthin që pëndodhë. Unë jam i shqetësum për disa angthet e tjera. Kështu që nuk duhet me zhduk, duhet me pranu si tillë edhe me kontrolu. Kur na fillojmë na me kontrolu, e menaxhojmë vetë. Kur e menaxhojmë na vetë angthin, atëherë e zhdukmi krejt edhe, sepse në realitet ai nuk zhduket, mirë, është ato, mirë, po na e kontrollojmë qatë mënyrë sa që mundu me kontrolu. Mirë, po paraprakisht më u pregadit për këto, janë konceptet tona për vetën tonë, për angthin tonë. Sepse angthi në realitet është edhe pjekje. Ti kur pjekësh, dhe çdo situatë, çdo ndryshim, për shembull, përfundimi i shkollës së mesme, ti fillon me studimet, këtu ka kjo është situata që la prodhon ankth. Fejesa prodhon ankth, martesa prodhon ankth, ardhja në pjesëtari tri të familjes, një fëmije, edhe ajo mund të prodhë ankth. Kështu që apo këto ndryshimet e një jetë, cilat mundet me konceptu mendja jeme, me thonë, mundet me më prodhu në e rëzik për i qësojna situatës. Edhe tash kjo e ban që unë me prodhu angthin të vetja jeme. Mi po nuk duhet me insistu, mos me e lanë me ndodhë. Duhet me egzistu mundësia e lanjes angthin të unë me ndodhë, sepse nuk duhet pa tjetër me zhdu. Sepse ajo është pjesë e jonja, pjesë për bërse e jonja, edhe na duhet me pranu si tijlë. Po, thatë dy terme, kontrollim dhe menaxhim, janë të njëjta këtu apo... Po, me kontrolu, mm-hmm. i bjen që me shtin rreth. Mm-hmm. Për diri sa, me menagju është, tash unë e që i ka du. Sëpse e lejoj edhe me dollë, edhe me ardhë. A i vjen. Se ti kur, tash, mendja jonë, sidomos në konceptet të në islame, na e dim që për mendjen, na nuk jena logari. S'kemi me dhe logari. Që i bjen, mm-hmm. Fetarisht, se tash për i bjen mu bo pak hoq, që mendja prodhën menime, prodhën menime, dhe ti nuk je përgjegjës për to. Edhe psikologjikisht është i njëjti sen. Ti mendja ka më prodhu menime të ndryshme dhe ti lehet lira le të vinë ato, të vinë. Mirë po në momentin kur ti ki mu fokusu të menimet të datë po vinë edhe ki me kriju frikë për i ty, na që atëheri bjenë që ti nuk i ty menagju. Kështu që që shkina me menagju, ka marrë në menimit saktun, e ki do ndjenja dhe flus kanë barkë, të cilat munën me prodhu qmen, ose ki mu qmen, ose e ke pa në televizor që pi qëtë shpesh reklamat me bon analizat për zemrën, ose me bo kontrolat të zemrës, në një qmim shumë tëllë. Edhe të dikush kjo mundet me prodhu angth. Edhe këmë një herë shikon me hjek reklamën, mos me po që atë reklamën, sepse përshë zemrën, tash koncepti për zemrën, kuku unë, mos kam probleme me zemrën, edhe që qështu prodhuat masanena edhe angthi. Kështu që unë e di ka dalë, unë e di që kam angth, kur un kam e po problemet me zemrën, se kur kam e u paraqit një njeri smut para meje, të un kam e reagu mënyrë të pavëdishme edhe organizmi jam, këtë rast edhe trupi jam. Tash pi bjen që un e kuptova çka kam, pi bjen që un e tash e kontrolloj. Dhe tash kjo nuk është se çdo herë kur un kam e po situata të tilla, çdo herë kam e reagu edhe trupi jam. Tash e menaxhoj, sepse nuk vi ato kanë më ardh, vin, nuk mundesh me i ndal. Edhe tash pe kontrollës kalojmë na menaxhim, pe menaxhimit tash na bëjmë edhe e çojmë katë dojna vet angthin ton dhe menimet tona edhe të gjitha. Mirë po, normal që ka teknika të caktuar me të cilat na mësohemi, do të thotë meditimi është kryesorja mm-hmm. e cili ndihmon të me menaxhu menimet e tua, sepse në meditim ti mësohesh me kontrollu menimet e tua. Normal përmes frymarrjes edhe frymëzjerrjes ti leqim kontrollon menimet e tua, po ti mundesh me kontrollu edhe uljen e pulsit tan, edhe kontrollimin e shtypjes, mirë po kjo dën edukim. Qysh po du më thonë edukim, kjo dën mu trajnu në këtë fush. Më nuk mundesh me thonë, sot po meditoj, sepse sot kam angth, edhe tash unë e filloj meditimin, edhe okej, okay, në regull, tash unë gjithherë kam e konë regull. Jo, kjo dën mu trajnu, ose mu edukuti, për shumë gjatë kuës namazit, shikoj kont në tokë që i ki, ndije pak trupin tanë, rregulloj frymarrjen, për pavarësisht që vijnë menime të ndryshme për qëndrej menime të tua tek frymarrja, edhe të trupi jot, dhe kështu ngadal kapak, ngadal kapak, kapak, ti veç mësohesh me kriju qatë natyrshmërinë tone, çfarë do menime dhe çfarë do frike që vjen, ti me menaxhu edhe me kontrollu. Po, përmendet frikën si koncept në një rast caktuar, por shpesh e dëgjojmë, sidomos në mediumin ton, të thuhet ke frikë Zotin. Është i drejtë ky term apo si ta kuptojmë këtë? Po tash kjo ka të bëjë më shumë me besimin. Mm-hmm. Edhe nëse ti thu ke frikë Zotin, ajo lidhet me besimin që unë e kam. Mm-hmm. Dhe është diçka tjetër. Pse tash normal, aja ke frikë Zotin, nëse të dikush e cili ti e ke për zemër, edhe nëse të dikush cilin ti e ke shok, edhe ti keni marrëdhënie shumë të mirë ndërmjet vete,
atër ti e kupton që gjallë që ai pe jap një këshillë shumë mirë për ty. Mm-hmm. Atë ti thotë, okay, jam të bëj diçka gabim, a mund shumë tregu vllai dashur se cili është problemi që unë ta rregulloj? Mirë, po nëse dikush tjetër e thot, pavarësisht se ti e të e bën çet veprim, atëherë ti mundesh me marr si rritim që po thot ki frik Zotin. Mirë, po në përgjithësi koncepti i Islam, ki frik Zotin, është koncept dashamirës. Është koncept që të cilit të këshillon që ti mu përmisu sjelljet e tua. A ka ndonjë sinonim për këtë term apo vetëm është çështje perceptimi? Gjejmë në disa përkthime të Kuranit si frik respekt. Është kjo, është ky termi i duhur. Nuk e di na shtati po thua, a është a lidhet kjo me frikën që kemi ndaj Zotit? Sepse shpesh njerëzit neve na thonë qysh jemi musliman, thonë kemi frikë ndaj Zotit. Po çashtu e kam frikë ndaj Zotit, e ndjej frikën ndaj Zotit. Po frika ndaj Zotit është diçka tjetër. Sepse frika ndaj Zotit është dashuria që e kam ndaj Tij. Për shkak se na kemi dëgjuar edhe në përderisa të xhallorëve dhe e dim shumë mirë, kur ti ke frikë ndaj Zotit, ti nuk ik prej Tij, ti largohesh. Për dallim prej atij rasti me egërsirën që ishte. Prej një egërsirës ti kemi ik. Mënyrë instinktive. Kur ti friksohesh, edhe thua o Zot, nimam, o Zot, nimam, o Zot, nimam. Edhe kjo apo vjen në mënyrë pavullneshme po vjen, o Zot nimam, o Zot nimam, kështu që shesh veten thon, o Zot nimam, o Zot nimam. Përderisa ti po ik ndoshta pe egërsirës. Kështu që kjo është kjo ka të bëjë shumë me besimin ton dhe nuk normal që plot njerëz mund të mos më besu, po është tek e fundit është problemi ty, ne e besojnë ose se besojnë. Mirë po, në realitet këto janë emocionet që na kemi zhvillu, sepse frika ndaj Zotit është dashuri, dhe nuk është që frika ndaj Zotit doon nuk e morëm çat ndeshkimin, se tek e fundit orëpët e mi ose ti keni bërë dëm vetes juve, secili prej nesh i bëjmë dëm vetes dhe kërkush domoshta Zoti nuk i bën dëm kërkuina. Kështu që kjo frika ndaj Zotit do të më kuptu për mendimin tam, do të më kuptu si dashuri që e kem ndaj Zotit, si mbrojtje që ne na e prodhojmë njëri me tjetrin, edhe pse na u nisëm për asaj fjalës ku thati ki frik Zotin, sepse shpesh e përdorni ki frik Zotin me mbrojt veten ton, sepse vjen pi mekanizma të mbrojt, më thotë çti çka po bën, e çoroni çka po bën. Mirë, po çaj si koncept dhe si besimi juni, është gjaja më e rëndësishme që na e kena, sepse ana tash në realitet e shumë edhe këta njerëz që kanë ankth edhe që kanë frikë, edhe unë nëse kam ankth, unë normal kjo më afron me Zotin tem. Që shumë afrën me Zotin temë, në bona pak ma besimtar, shikoj pak ma shumë atë anën temë shpirtënore, iku pak për anës materiale, sepse anëa materiale rritë shumë angthin të anë, bona shumë a human, jepi shumë a shumë sadak njerëzve. Ado, ka shumë gjana tja atë cilat mundet me nëzit që kjo angthit e jem, edhe me mësu drejt që ati konceptit frik ndaj Zotit. Po, dhe për fond, do shta pak jashtë temës, po e dëgjojmë, ndonjëherë ti drejtojni me trurin, ndonjëherë me mendja, është se ndryshojnë këto truri me mendjen, apo është një gjë, i thënë, në dy forma? Po, mendja është mendje, truri është tru, truri referuar me anës organike, kurse mendja është që ato impulsat cilat që ka prodhojnë, aspektit tonë racional, kognicionit tonë, njohjes tonë, që janë njohja jonë, dhe normal, ne dim që bazën ku e ka mrena për mrena trunit tonë. Mirë, po aspektit emocional në gjithë e referuhë mi zemrës. Po për zemrën thua që është vetëm një pompë që e qarkullon gjakun, por jo dhe... Po aspektin organikisht. Pa. Po tash, ki parasysh, orbre, nuk është orbre kur fletë, kur na po flasme, na përshfrytëzoj mendjen tonë. Po të normal, prej ku buran, prej impulsat që të prodhuhen në nërë përmena trunit tonë. Mirë po, orbri nuk i ka veç mendjen, orbri ka dhe trupin, orbri ka dhe emocionet, orbri ka dhe aspektet psikologjike në nërë përmena tina, e ka dhe shpirtin, edhe këtë që ato e përbojnë orbrin, dhe jo veç mendja e tina. Mirë po, na ma përparsin, matë ma dhe kujna i dhona mendjes tonë. Aspekti tonë racional, njohjes. Se njeri, normal, kjo është shumë e mirë se ardhur, njeri do me ditë gjithçka. Mirë po, normal që dallon mendja dhe dallon pi trunit. Truni është organi, mirë po, çata që ka prodhën truni është mendja jonë, se është aspekti tonë racionale. Sepse, normal, nuk mund është me botë as aspektit psikologjike, emocionet, janë pakapshme, përshemë dashnia, a janë djehet. Nuk mund është ti me e bon, tash po nëse na kërkujna me e bon të prekshme mendjen, atëherë e prekshme e bon nga funksioni i sajna, po jo e prekshme në aspektin organik, sepse edhe dashuria nuk mund është me e bon të prekshme, po mund është me e bon të prekshme në funksionin e sajna që aja e ka. Që që nuk mund është me, nuk mund është, domethënë, janë disa gjana cilat thjesht edhe frika, është emocion, edhe nuk është ti prekshme, atëherë lejenet ndodhë.
Sigur se të dashuria, se të gjonat e tjera. Edhe jetën në përgjithsi, na ku shkojna, për shumë, nëse shkojna në gjami dhe dojna mu knaq, atë në knaqësin e gjamis, ti dosh me ndje. Po ju me minu, apo knaqëna, apo knaqëna. Jena, a knaqëna në qëtë safin, a qëtë safin tjetër. Ose kush dalim me pi kafe, edhe na kemi dal me pi kafe, atër na dojmë mu knaq, edhe mos se kemi bon jetë mu knaq së bashko, atër i bjen që na, qatë në knaqësin për bashko, na do të me ndje. Sepse nuk është e kapshme. I përziva, po më duket po s'ka gajle. Po çfarë, deri diku e çart. Po përgjithësi, po gjatë të tërë këtyre 40 minutave, me përgjithësi ishit i çart, dhe besoj edhe shikuesit kanë përfituar sa të pak. Dhe për këtë ju falenderojmë. Faleminderit edhe juve, shpresoj që na jena kohë dobishëm, edhe sa të pak më tregu njerëz që frika është diçka tjetër, dhe ankth është diçka tjetër. Frika është diçka me të cilën mundesh edhe mos më merr me ta, mirë, po ankth është diçka që ti dush më merr me ta. Dhe adresimet vetë i dhatë se ku është forma ideale. Qartë, falemderit Daniel. Dashur miq, është kjo emisioni i sontëm, emisioni Oaz, ne me kaq po përmbyllim, duke ju lënë të ndiqni historinë në vazhdim të librit Zgjidhje nga Idel Karni. E deri në takimin e radhës, mirëmbëjtje, selam aleikum.